Unë nuk e kam pa që dikush e ka quajt bojkot, mos pjesëmarrjen e kryetarit të lëvizjes vetëvendosje në këtë rast, edhe pse, si që e dini, të gjitha partitë kanë qenë tëftuara në nivel të kryetarëve të partive, dhe nën kryetarim, duhet ta përmend që nën kryetari lëvizjes vetëvendosje Zoti Glauk Konjufca, njëkohësisht edhe kryetar i kuvendit, ka shprehur gatishmëri të plotë që të vi sot në takim, mirë po me qenë se të gjitha partitë kanë qenë të informuara që ky takim konsultativ është vetëm për nivel të kryetarëve, këtë parim e kemi mbajtur për të gjithë dhe ai me mirëkuptim e ka zbatuar. Sot nuk ka qenë prezent kryetari i lëvizjes vetëvendosje, ne nuk i dim arsyet, besoj mund ta pyesni atë drejt për drejt, po supozoj që është në zyrë, kështu që mund të shkoni dhe ta pyesni. Para është 26 janari, pastaj 2 shkurti, 9 shkurti dhe 16 shkurti, me qenë se ligjyn parashaj që vetëm të djelave mund të organizohen zgjedhjet. Pra ndaj edhe diskutimi ju ishte vetëm në kontekst të këtyre 4 datave, si që dhe mund të parandëmendoni, nuk ishte ndonjë insistim të tepërt, kishte preferenca, sepse nuk është dalimi shumë i madhë, po flasim për pak javë. Disa parti preferuan 26 januarin, ka 3-4 tjera që preferuan 9 shkurtin, 2 ose 3 tjera 16 shkurtin, dhe kishte parti që thjesht nuk kishin preferencë sepse cila do datë ju për shtatej. Tani jemi ende brenda fatit të konsultimeve. Sol. Si po? Hajde, a jem na qiko?